Ok. Për çfarë më deshët? Ma le mua, ta themun, ta themun. Për pronat kemi ardhur. Babai jot dhe babai ynë na la. Ka ardhur momenti të gjejmë një zgjidhje, t'i ndajmë ato pronat. Po shumë dakord, jam unë i ndajmë. Jam dakord me Jurgenin, është më e mira për të. Po vazhdoni tani si tani ato pronat i ndajmë në tresh, themun. Një cop unë, një cop ti, një cop Mariola. Po jo, si ti ndajnë në treshe. Tani, babalare ta ka qenë vlezër, dy vlezër. Tani ndajet prona në gjysëm dhe ka ta. Po jo. Ua, qështë që... Ua, më falë, një sekundë. Në me thënë, ne jetimi tre dhe të marim më pak, pos... Po se fa ime që jam qëni vetë, mu dhe ju jeni dy fëmi. Po fa jotë është. Po të juve, si bje, ta në në gjashtë. Fa jotë është, fa jotë është. Thosh baba im. Kur lindje ti, ishe aq trazovash, sa thosh babaj dhe tyrë sa për tre, sa për tre, shkipra në e zë bëri maj. Po shumë mirë, për trazovash e dalë me i përfituar tani. Po amarë më bujnë, amarë më qa përfitimi mose. Gjithë e gjithë i pasuri, një copë do kjo gjysë më shpi, na ta konë ta ndaj më për gjysë, ose këte i vëndin për mbys. Për të prona, tu e të kënga, e ta në të parë, jemi tre në tre të ndaj. Për këto prona, tu e të kënga, ti këndoj na i kanda. Se kështu, e ta në të parë, jemi tre në tre të ndahet. Ora, asë më intereson fare, mua se jemi tre, mund ishim gjasht. Jo, jo, fare. Shumë të apim gjakur, nuk në tani. Po s'ka kuptim, jemi vlezër tani, apo jo, ne jemi vlezër. Si sa bukë, si qa manipulusësh, ha? Në qovë se fitojmë ne, në qovë se fitojmë këta, do më thënë jemi vlezër. Po fitova unë, bëhe gjaku ujë. Se po kërkoj unë të trejën time, po jo, po la... Qa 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 leti mbrapa, këta të lëne dhe fashaka. Këto të ndaj në dyshte piv, mos më pëni kotë në fri. Për këto prona na e kanda, ti e jash me të dy branda. Do të ndaj se s'pënë më tresh, dryshe ke për të marë lesh. Për këto prona na e kanda, je jash në të dy brënda, do të ndajmë se s'pënë në tresh. Ndryshe ke për të marrë lesh. Për të marrë lesh. Qa të bëjmë? Po mirë, pas kam vetëm dy alternativa pra. Ose të ndajmë në tresh, ose do mbani ju pjesën tuaj. E po të thash, s'kemi qa të bëjmë? Kjo është. Si do dojmë? Po jo, nuk mere me juhën, po jo, po nuk mere me juhën. Po si nuk beresh me në gjyqë? Po në gjyqë? Në gjyqë? Në gjyqë? Ka gjyqë, ka ligje për të burë. Në gjyqë? Ko të duash, ko të duash? Do t'ju qëjt e zonja Eni. Ma e ishë në të. Zonja Eni do ju qëjt. Vetëm jote Eni. Se kur ishim dhe fëmina e ndante ato orare, do lozdi në këto orë se bez diste nga zhurma. Fix, na që mundi. Po shumë bukur, zonja Eni, atere nuk ju linde të luanit, tani do ju lërë dhe paprona. Jo, Marja. Ajde, miru pak. Të kemi vëlla, të kemi gjak. Ne, mire let, që të sao pak. Të kemi vëlla, të kemi gjak. Mire let, që të sao pak. Ne të dua, për ty lëmë në kokën. Na i bëj me gjyqe kërë. Të kemi vëlla, të kemi gjak. Mere let, që të sohu pak. Ne të dua, për ty lëmë kokën. Po mos na i bëj të ashi me gjyqe gropën. Me gjyqe gropën. Ja, ma morën se mërë të po, ma morën se mërë të gjaj. A, mërë të gjaj, të alim brapa të tuaj.